Para 103 viteve, Shqipëria mundi të shkëputet nga sundimi I Perandorisë Osmane, duke krijuar shtetin e saj të pavarur, por vendi akoma ndeshet me sfida dhe me një tranzicion të stërzjatur që pas rënjes së regjimit komunist. Duke bërë një analizë dhe një reflektim të këtyre viteve pavarësi, studiuesit e sotëm, historian dhe politolog, tregojnë gjendjen aktuale të Shqipërisë politike dhe asaj ekonomike. Nëse do ta krahasonim këtë rrugtim me atë të shteteve tjera të paktën të vendeve fqinje, Shqipëria me gjithë arritjet e mëdha që ka bërë në krijimin dhe konsolidimin e institucioneve të shtetit, mund të them që ende sot është mjaft deficitare në përmbajtje, në thelb, në qëndrueshmërin e këtyre institucioneve. Unë e kam bërë këtë pyetje faktikisht dhe e kam konsideru faktin që Shqipëria ka më shumë se 100 vjet shtet, krahasu me vende tjera të rajonit që kanë ndoshta edhe 7 vjet shtet, dhe 6 vjet shtet, dhe 5 vjet shtet, dhe janë sot shumë para nesh në drejtim të vendosjes, konsolidimit, të institucioneve demokratike, të vlerave, principeve demokratike, të luftës që I bëjnë shumë paullësive, etjere, etjere, nivellit korrupsionit apo të përgjegjshmërisë së politikanëve dhe atyre që udhëheqin, ne jemi shumë brapa. Çdo qeveri që vje, fillon, ne do bëjmë reforma, ndërkohë që ke 25 vjet. Këto reforma duheshin bo, tani duhet të ishim në konsolidim të demokracisë. Tash edhe mas 25 vjetësh futje në tranzicion demokratik dhe 103 vjetësh shtet, Shqipëria është, vazhdon, akoma, tjetë dhe të konsiderohet nga të gjithë vëndi fundit I Balkanit. Sot jemi në të njëjtin nivel, ose ndoshta dhe më keq, të para 103 viteve, dhe arsyeja për këtë është sepse ne duhet të matemi me Europën. Në qoftë se referohemi statistikave, mesatarisht të ardhurat për frymë në Shqipëri sot janë të barabarta me ato të 1913-s. Nuk mendoj se gjërat kanë shkuar shumë mirë, të paktën nga pikpamja ekonomike e shqiptarëve. Shqiptarët sot janë ende më të varfrit në Evropë, duke lënë pas vetëm në Ballkan, Bosnjë Hercegovinën dhe në Europë Moldavinë, dhe aty me Kosovën. Për sa I përket aspektit politik, u mendoj ndoshta se jemi akoma më keq se sa aspekti ekonomik, për shkak të një antagonizmi të skajshëm politik që ka dominuar skenën politike shqiptare këto 25 vitet e fundit. Por cilët janë faktorët që e kanë lënë Shqipërinë në këtë nivel politik dhe ekonomik, duke u renditur pas vendeve të rajonit të Ballkanit dhe atyre të Evropës perëndimore? Ndikim negativ ka patur edhe mercenarizmi, edhe anarkia, por edhe ajo që mund ta periferazojmë si bajraktarizëm. Sot e kësaj dite, Shqipëria mund të klasifikohet në një shtet ende me probleme deficitare në konsolidimin dhe veprimtarin e institucioneve. Këto institucione sot, për fat të keq, nuk janë të pavarura, ose janë pjesërisht të pavarura. Të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, pa përjashtim, dominohen nga klasat politike që alternohen në pushtet. Dhe kjo është një nga faktorët kryesor pse shteti shqiptar sot, pas 103 viteve, ende është një shtet I dobët, ende është një shtet I pakonsoliduar,
ende kërkohet ndërhyrja e faktorëve ndërkombëtar. Prezenca e faktorit ndërkombëtar në administrimin e punëve të brendshme të një shteti është kaq shumë e pranishme sa që është në Shqipëri, nuk mund të flasim për një shtet funksional, për një shtet me të gjitha cilësit që duhet të ketë. Shteti është bartës i sovranitetit. Kriminelët të korruptuarit e këti parlamenti, që është më i keqi në të gjithë historinë e shtetit shqiptar, më i papërgjegjshmi në të që nga 1912 deri sot, është vetëm e vetëm i kryetarëve të partive të dy partive të mëdha politike. Nëse nuk ndryshojnë kodin aktual zgjedhor, nëse nuk e demokratizojnë atë, nëse nuk i kthejnë mbrapsht ato ndryshime që kanë bërë në 2008-ën, përsëri kështu do të vazhdojë. Arsyet tentoj t'i gjej me faktorët e brendshëm. Jo siç e kemi ne shqiptarët atë zakonin që to blame the others, t'ja hedhin fajin tjerëve, na kanë fajin Europa, na kanë fajin fqinjët, na kanë fajin... O, jo, më jo, ne kemi fajet. Ne kemi fajet, ku jemi sot, që akoma diskutojmë institucione demokratike, akoma diskutojmë ligje që nuk implementohen, akoma diskutojmë të fillojmë reforma, në filan fush, në filan fush. Reforma duhet kishim marru me kohë. Shkaku kryesor është e kastës politike shqiptare. Nuk ka rëndësi, nuk flas për drejtime dhe për kahën, e kastës politike që duhet kishte tregu një sens më të lartë përgjegjshmërie. Mund t'i referohemi mungesës së kulturës politike, që përfshin institucionet cilat edhe para periudhës komuniste nuk kishin konsoliduar. Institucionet demokratike të cilat kanë një legitimitet dhe të vazhdojnë të shërbejnë si thuash si bedrock, thuhet në anglisht, si shtrati ku të mbështeten institucionet e sotme. Shqipëria ka pasur një problem tjetër themeltar sepse ne kemi kaluar nga shoqëria feudale në një shoqëri të dominuar nga propaganda komuniste dhe mandej në këtë anarko-demokraci, si kundër e kanë quajtur mjaft studius. Dhe jemi me vite dritë largë antarësimit të plotë në Bashkimin Evropian. Kjo për shkak se së pari problemet e brendshme, duke filluar nga antagonizmi pa shkak politik, sulmet personale ad hominem, mes aktorëve ndryshëm, ajo që ndodhi në 97-ën, që ishte një prapaktheu shumë i fuqishëm, kolapsi piramidale dhe mëtej, mungesa e institucioneve, kulturës demokratike, zvendësimet administrata publike me militant partive në vend të një trupe të përgatitur profesionalisht. Me gjithatë, studiosit japin edhe sugjerimet e tyre se si mund të kapërcehen krizat me të cilat përballet vendi dhe që shpesh klasa politike i ka prodhuar në mënyrë të vazhdueshme. Ajo çka kërkohet sot është jo thjesht një presion, por ka nevojë për një lëvizje të fuqishme. Kur them të fuqishme, të gjithë atyre segmentëve të shoqërisë shqiptare, të shoqërisë civile në radhë parë, që duhet të ndihet se ky është roli i saj, i medias që ka një rol shumë të fuqishëm, po i të gjithë njerëzve të ndershëm, i opinionit publik, që ende kanë pak idealizëm për të ndërtuar këtë shtetë shqiptar mbi themele të shëndosha. Po ja u lam tregtarëve të politikës, po ja u lam atyre njerëzve që e kanë sjellë Shqipërinë në këtë faqe të zezë që është sot, s'kemi për të bërë gjë tjetër veç se do riciklojmë pa fund kriza, jo vetëm ekonomike, e sociale, por edhe kriza institucionale. Shqipëria ka kapacitete njerëzore, të arsimuara, të shkolluara, me eksperienca, qoftë arsimore, qoftë profesionale, perëndimore, shumë të mira. Dhe a shfrytëzohen këto kapacitete, se e disa nevojë ka Shqipëria në gjithë sektorët, shëndetësi, në arsim, bujësi, gjithkund, që të ketë njerëz që ta bëjnë, apo jo, se njerëzit do ta bëjnë këtë vend. Dhe fatkesisht, këto kapacitetet më të mira njerëzore lihen rrugve, nuk motivohen, nuk vlerësohen. Në Shqipëri vazhdon vlerësimi i njerëzve mediokër,
dhe servil. Ky vend bëhet me njerëz që janë përkushtueshëm për këtë vend, po që dinë rreth parë kanë njohurit, kanë dëshirën dhe këto njerëz duhen motivuar. Këto njerëz duhen vënë, ndërkohë që nuk vihen. Meritokracia në Shqipëri vazhdon të jetë koncept alien. Qose meritokracin do ta vendosësh në arsim, do ta vendosësh në administratë publike, do ta vendosësh në sistem gjyqësor, do ta vendosësh edhe ke partitë politike, atëherë ky vend do bëhet. Rruga është drejt gjetjes së një konsensusi politik, kjo s'do të thotë që të shkrim partitë politike apo të bëhet një kompromis apo një bipartizëm, siç ekziston ndoshta në vende të tjera, por konsensus për çështjet themelore, për çështjet e integrimit evropian ku ka shumë retorik, por ka pak punë, konsensu për sa i përket mbrojtjes së administratës publike, ku të përzgjidhen vetëm ata që janë më të aftë dhe ata që meritojnë dhe jo militantë e partive. Pra duhet të funksionojë sistemi i drejtësisë, i cili ka qenë në kolaps të plot për këto 25 vjet. Është kolona e tretë e shtetit, duhet të kemi një drejtësi të pakorruptuar, duhet të kemi një prokurori eficiente, duhet të kemi një sistem drejtësie të pandikuar politikisht. Të shkohet drejt një bashkimi doganor, të shkohet drejt një mini Schengen ballkanik, që është folur shumë dhe asgjë s'është bërë, në mënyrë që të arrijmë të kemi në konkurues në një botë gjithmonë më globale, gjithmonë më sfiduese, ku tregjet gjithmonë kërkojnë hapësira të reja. Pavarësisht përpjekjeve të drejtanishme për gjatë këtyre 103 viteve, Shqipëria ka ende punë për të bërë për funksionimin e duhur të sistemit demokratik, zhvillimin ekonomik dhe social si pas standardeve të Bashkimit Evropian, ku kërkon të antarësohet për 25 vitesh.